Projekti Kadiu po ndërtohet në pjesën lindore të kompleksit Mangalem 21 në rrugën Pasho Hysa, vetëm 15 minuta nga qendra dhe 5 minuta larg Unazës së Madhe. Kur kontakt nisi ndërtimet e para, zona ishte informale, por kjo zonë është kthyer në një nga lagjet më të kërkuara në Tiranë, duke sjellë zhvillim social dhe ekonomik. Projekti ruan 1/3 e strukturës SHAU të Mangalem 21, ndërsa pjesa tjetër përbëhet nga ndërtesa lineare të orientuara veri-jug. Ndërtesat janë 7 kaçe me respektim të korridoreve të ajrit dhe vizuale, dhe 70% e hapësirës mbetet e lirë dhe e gjelbëruar. Parkimet non-toksore ofrojnë akses duke lënë hapësirat mbi tokë për këmbësorët. Apartamentet janë konceptuar në mënyrë racionale, 1+1 dhe 2+1, duke ruajtur parimin, forma ndjek funksionin, me dritare të mëdha për ndriçim natyror dhe detaje unike ngjyrash për çdo ndërtesë. Kontakt.